Uljet e temperaturave shoqëron me raste në shtim të të prekurve me ftohje të papritura. Ndryshimi i temperaturave të mëngjesit dhe të mbrëmjes nga ato të drekës sillin konfuzion në mënyrën e të veshurit. Si rrjedhim, të gjithë jemi më të ekspozuar ndaj ftohjeve. Problemet me fytin, bajamet, kolla dhe rrufa janë disa nga shenjat më të përhapura. Për juve mund të shmangni mjaft lehtë këto simptoma. Mjalti dhe sherebela janë dy dhuratat e natyras, që së bashku përbën një superfuqi kuruese, pasi çaji i sherebelës me mjal, përveç se një pije tepër e shijshme, ka edhe veti kuruese për sa i përket ftohjes, si dhe rrit imunitetin ton. Për ta përgatitur ju duhen 30 gram gjethe të thata sherebele, një maj luge piperi i kush djegës, 3 gota ujë, mjal sa më cilësor dhe lëng limoni sipas dëshirës. Përzieni sherebelën, piperin dhe ujin në një enë, vendosini në zjarr për vlim, më pas ulni pak nxitësin dhe zjeni derisa uji të përgjysmohet. Shtoni mjalt për shije dhe lëngun në limonit. Çaji i sherebelës këshillohet të mos përdoret nga gratë tazana dhe nëse vuani nga diabeti, përdorni vetëm me këshillimin e mjekut.